Përshëndetje të gjithëve, mi së bashku, drejt për së drejti në ekranin e Report Televizion do të qëndrojnë drejt në orën 14 për të përcjellë tek ju gjithçka që ndodh në kohë reale. Pa humbur kohë, ju njoh me disa prej zhvillimeve më të rëndësishme. Deputetët rikthehen në seancën e sotme pas javës së gjelbër ku në rend ditësh diskutimi problematikave të qytetarëve. Gjasa për diskutime janë të pakta pasi rithemelimi do të vijojë skenarin e kaosit në kuvend dhe protest jashtaj. Në analizën e punës një vjetore të gjykatës kushtetuese, kryetarja Holta Zaçaj tha se pavarësisht fluksit të lartë kërkesave për shqyrtim, kjo gjykatë aktualisht nuk ka çështje stok. Zaçaj tha se fondet për kushtetuese janë të pamjaftueshme. Ministri i jashtëm Igli Asani ndodhet në një vizitë zyrtare në Itali ku do të marrë pjesë në takimin e ministrave të jashtëm të Ballkanit Perëndimor. Nesër me homologun Tajani ai firmos marrëveshjen për njëjën e ndërsjellë të pensioneve. Pas 12 orësh operacion kërkim shpëtimi në kushte të vështira, policia arriti të shpëtojë një grup alpinistësh të cilët kishin mbetur të bllokuar në një terren malor, njëri që kishte pësuar dëmtime në këmbë, po trajtohet në spital. Presidenti serb Aleksandar Vučić do të kërkojë sot një mbledhje urgjente të Këshillit të Sigurimit të OKB-s për të diskutuar situatën e krijuar nga heqja e dinarit serb në Kosovë. Për këtë vendim Kosova po përballet me kritika edhe nga ana e ndërkombëtarëve. Derbi Italis foli për zikaltrit me djemë të Einzagit që shkëputin me 4 pikë dhe një ndeshje më pak në krye të seria italiane. Ndërkaq derbi Real Madrid Atletico përfundoi pa fitues. Këngëtarja Taylor Swift është vlerësuar si interpretuesja e parë duke ftuar çmimin për albumin e vitit. Ajo mori çmimin nga Celine Dion që prej kohësh është e smur ndërsa Swift e përdori ngjarjen për të zbuluar një album të ri, surprizë për fansat. Thank you.